Burri jem, a po më kallzon deri ku do me shku qështu me Leon? Me Leon? Dhe me Leon djalin tonë? Kërkun s'e kom jetë me shku. Qitu e kom jetë me nej. Në shpi tem, në oborr tem. Në mujsha me punu naj sen, mirë. Që ju, shnosh kofshëm. A unë prej këtuhit nuk livriti. More, kërkush s'po të thot me livrit, kërkush s'po të thot me shku kërkun. Po qysh ja ke qitë rrethin kësaj puna, bedin që s'bën kështu. Qyre Dritë, rrethi jem është në kollat e kësaj shpije. Anite, pa haram, pa hajni, pa dallavere e pa faqe të zeza. Përnime, Allah ile. Po dhe, çka pa habitesh? Unë qëto pika jem konë prej se e moj veten men. E ty Zoti të rujtë. Amin krejtve. E ishalla djem si Leo largohen prej rrugëve të këqija edhe kthehen marë.